Pas gjyqtarve dhe prokurorve, tashmë në sitën e procesit të vettingu do të kalojnë edhe policia e shtetit. Agjencia e mbikëqyrjes policore zhvilloi procedurën e hedhjes së shortit të parë për vlerësimin kalimtar dhe periodik të punonjësve të policisë së shtetit, Gardës së Republikës dhe AMP-s. Të pranishëm ishin ministri i brendshëm Bledi Çuçi, kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku dhe kreu i AMP-s Ardi Veliu. Ministri Çuçi kërkoi që procesi të jetë transparent. E rëndësishme është transparenca dhe shpejtësia e këtij procesi. Duhet të jeni objektiv, të shpejt dhe transparent. Ky vlerësim është një moment shumë i rëndësishëm për të forcuar integritetin e trupës policore. Shorti u hodh në lidhje me ndarjen e trupave vlerësuese, caktimin e antarit zëvendësues dhe antarit relator, si edhe shortimin për 36 subjekte të vlerësimit. Në final u shortuan 36 subjektet e vlerësimit që do i nënshtrohen vettingut në të treja shtyllat e vlerësimit, pasurtia e figurës, pasuria dhe aftësitë profesionale.